Kjo e hënë shënoi hapjen e bareve dhe restoranteve që kanë pjesë të jashtme të tyre. Sipas një protokolli sigurie, baret dhe restorantet në zonat e kuqe janë hapur dhe do të jenë në punë deri në orën 17:30, ndërsa lëvizja e njerëzve ka një tjetër fashë orare dhe është shtuar deri në orën 21:00. Sipas protokollit të bareve e restoranteve, subjektet duhet të vendosin në sipërfaqen e ambientit të hapur tavolinat në atë mënyrë që distanca nga pjesa e pasme e një karrige në pjesën e pasme të një karrige tjetër të jetë të paktën 1 metër. E përrjedhoi, klientët ta shohin përballë njëri tjetrin nga një distancë prej 2 metrash. Baret apo restorantet duhet të garantojnë dhe respektojnë në çdo moment distancën prej 1.5 metra midis personelit të punësuar dhe klientëve. Rekomandohet shmangja e parash cash dhe ofrimi shërbimeve me kartë krediti. Punonjësit e Arkës dezinfektojnë duart pas çdo veprimi me paranë. Nëse pagesa bëhet në Ark, subjekti bar kafes apo restorantit duhet të vendosë xhambrojtës midis punonjësit dhe klientit. Punonjësit e shërbimit bar kafe ose restorant nuk duhet të prekin fytyrën, syt apo maskën, pasi të shkëmbejnë para në formatin letër apo monedh. Në asnjë rast nuk lejohet kontakti fizik mes punonjësve apo mes palëve të treta, përfshirë përshëndetjet. Baret, kafet apo restorantet duhet të sigurojnë pastrimin dhe dezinfektimin e sipërfaqeve me nivel të lartë prekjesh, si dorezat, tavolinat, tabakat e shërbimit apo banakët e lokaleve. Në raport me popullsinë, Shqipëria numëron 518 bare për çdo 100.000 banor, duke kapur rekord jo vetëm në Europë, por edhe në botë, ndërsa lë pas vendet e Ballkanit Perëndimor. Pas Shqipërisë renditet Portugalia, e cila ka 427 bare për çdo 100.000 banor. Në 5 vendet e para me numrin më të lartë pas Portugalisë është Spanja, Greqia dhe Kroacia. Ndërsa vendet e rajonit kanë shumë më pak bar kafe se sa Shqipëria, për shembull Serbia ka vetëm 9 për 100.000 banor, ndërsa Maqedonia 47. Për shkak të peshës së rëndësishme në ekonomi, mbyllja e përkohshme e bareve dhe restoranteve dhe një val falimentimi e më të vegjëlve në të ardhmen, që nuk do të arrijnë të përballojnë kriteret e reja të sigurisë shëndetësore, pritet që të kenë një ndikim të fortë social në vend.